Sërish zhurma në Big Brother VIP Kosova, Santjana dhe Shqipja janë përfshirë një debat të ashpër pasi ky e fundit i tha se do të kalojë në depresion kur të ndahet nga i dashuri i saj. Debati mes vajzave ka degraduar deri në ofendime. Santjana i tha Shqipës se ajo ka probleme mendore. Unë nuk kaloj në depresion dhe nuk ndahem sepse ai e di kush jam unë. Kjo vajzë ka probleme, më dëgjoni kur them. Kjo ka probleme me personalitetin. Ka probleme të personalitetit antisocial dhe histeronik. Kjo nuk është mirë. Femër probleme mendore tha Santjana, kurse Shqipja e ktheu, femër që e shet veten për një dorë, të shej i dashuri që të fut duar tjetrit, i shet veten për 200 euro që dëshiron të bërë skandale. Santjana kohët e fundit të shpar shumë e lënduar, madje në një moment ka filluar të qarë. Të njëjtës si shëndroi fillimisht afër aktori Besart Zeneli, më pas ju afrua dhe Ylli Dervishi. Bukuroshja Gjakovare ka qenë shqetësuar kohëve të fundit për shkak të raportit që krijoi me Bucin. Ajo mori dhe një letër nga i dashuri i cili tha që duhet të ndryshonte lojën pasi e ka shfrytzuar gjatë gjithë kësaj kohe. Të njëjtët kanë filluar të distancohen, ndonse ditët e fundit janë parë sërish duke qëndruar bashkë, teksa Santi po shante kërkoi nga Ylli që të largohej për ky fundit, nuk pranoi ta lënte vetëm. Ndërkohë nga ana tjetër, Gani Gërmia dhe Shipe Hysena ka debatuar sërish me njëri tjetrin pas incidentit që ndodhi ditë më parë mes tyre. Ata hodhën akuza ndaj njëri tjetrit dhe mes të tjera Shipe e akuzoi për sulm fizik. Pasi e zhuajti me një kanace, i shkon kuretja e përputhe, nuk pranoi të pajtohej me humoristin dhe i tha se ka nevojë për riabilitim. Unë them shoqër zoti të është larguar ai personi që ke pasur, nëse largohet, ke bërë gjën më të mirë sepse ti gani ke nevojë për riabilitim, u shpreh ajo.